Të dashur miq, sot krimi i mbështetur, i mbrojtur, i fuqizuar nga qeveria e krimit goditi një prind tek dërgonte fëmin në kopsht. Goditi një akademik, profesor, goditi një qytetar me integritet, një njeri të virtutshëm, një shërbëtor të shkëlqyr të qytetarëve të vendit, goditi profesor Sokol Mëngjesin. Unë u them ju një gjë, që është një goditje mirëfillt politike, sepse Sokol Mëngjesi po të kishte qenë avokat i Edi Ramës apo Belinda Ballukut, nuk do e kishte prek dot njëri me dorë. Por Sokol Mëngjesi, pavarësisht nga preteksti, u godit me inkurajimin madhor të Edi Ramës.